Elvana, që... kur e dëgjove këngën, dhe me thënë, qëfar ndjeve, me thënë të drejtën është e preferuara ime këti albume? Po, mund them dhe që është e preferuara ime, në fakt, se kam një dopsi shumë të madhe për këtë këngë. Unë, thjesht kam qarë. Kam qarë, jam rëqethur. Sa herë ke qarë? Me këtë këngë? Shumë herë. Shumë herë. Vërtet. Po, e mendove më një herë që kjo do të ishte një këngë që do të përshtatej për ty, do të përshtatej për Migenën, a kishe folur më parë me Migenën për të pasu një bashkëpunim së bashku? Po, shiko, si dy artiste, motra, sigurisht që dëshira ka qenë për të bërë bashkëpunim bashkë një ditë, po asnjëherë nuk e kam menduar që do ishte pikërisht këtë herë. Thjesht dëgjova këtë këngë, u rënqetha dhe në fakt unë as nuk guxoja që t'ia theja tamam Pirrës, që do doja ta kisha unë këtë këngë. Unë kuptova, e kuptova. Po e kuptoi Pirro vet. Dhe kisha rastin, domethënë që kur tha dhe se unë kisha menduar, meqense përballimisht e tenor kur më hodhi idenë Migenës si është soprano koloratur, unë kam dëgjuar në recitalin e saj edhe e a njihja diapazonin dhe shkëlqimin e zërit, bukurinë e zërit dhe imaginova me njëherë që kjo do dilte shumë herë më bukur se që kisha imaginuar, ose unë kisha imaginuar një këngë, si më dhënë që është një këngë e stilit pak klasik, pra në brënda kemi dhe nota dhe nuanca klasike. Kështu që është unë besoj e kam vështirë thash këtë gjë, që ta realizoj. Ndoshta unë duhet të bëj një këngë tjetër për babain tim që të jetë më intime. Ndoshta një gjë që lidhet në tekst, në ide me atë njerëz, po jo në muzikë. Kështu që atëherë reflektova sepse çfarë është krijuesi duhet të jesh i hapur, duhet kuptosh thelbin e gjës. Dhe ja besove këngën. Dhe në atë moment pata një shkëndijë dhe i thash Elvana, i thash unë, domethënë kjo këngë pa tjetër që unë shpresoj që të realizohet, kam shpresë dhe kam besim që të realizohet, por sa herë që do të dëgjoj brenda tek ajo këngë, sa herë kur Migena me Elvanën thon strofën, vargjet e strofës dytë, sigurisht këto vajza motra imagjinojnë që shikojnë njëra tjetrën, mira njerëz do gjejnë veten e tyre. Ndërsa ti? Ndërsa unë do imagjinoj siluetën e babait tim që më shikon dhe e shikoj. Falënderi madh vërtet kjo absolutisht.